Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tanë të kenë shënuar përparim në raundin e ri të bisedimeve në Bruxelles, vetëm pak ditë pasi në praninë e presidentit amerikan Donald Trump ranë dakord të normalizojnë marrëdhëniet ekonomike. Bashkimi Evropian publikoi paraditin një deklaratë për bashkët të dezertarëve, sipas cilës ata i konfirmuan shefit të politikës së jashtëm të Bashkimit Evropian Josep Borrell se përparësia e lartë e tyre është integrimi evropian dhe vazhdimi punës në bisedimet ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, që është element thelbësor në rrugën e tyre evropiane. Në këtë kuadër thuhet në deklaratë dokumenti të dakorduar së fundmi në Washington, duke mbështetur në angazhimet e mëparshme lidhur me dialogun të ndërmarrë nga të dyja palët, mund të japë një ndihmësi të dobishme për arritjen e marrëveshjeve gjithëpërfshirëse, legjërisht të detyrueshme për normalizimin e marrëdhënieve. Takimi së hënës në Bruxelles pasoi dakordimin e dyja palëve për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike në Shtëpinë e Bardhë, që vlerësua larg nga Shtetet e Bashkuara. Presidenti amerikan Donald Trump e cilësoi si një tjetër angazhim historik, ndërsa vlerësoi kurajin e dy udhëheqësve për të arritur një pajtim të tillë. Çështja e personave të zhdukur gjatë luftës, ajo të zhvendosurës dhe bashkëpunimi ekonomik ishin tema diskutime, cilave ju shtuan edhe aranzhimet për komunitetet jo shumicë dhe zgjidhja e kërkesave të ndësilla financiare dhe pronësore të zoti Borrell. As you may understand, are not always easy. Këto bisedime nuk janë gjithnjë të lehta, prandaj jam i kënaqur të shoh përkushtimin dhe respektin e dyja palëve, tha ai. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti tha se është shënuar përparim në hartimin e marrëveshjes përfundimtare me Serbinë. Kemi përmbyllur me besoj me pozitivitet çështjen e personave të paqjetur që është tepër e ndihshme. Do të besoj që shpejt përmbyllet edhe teknikisht nga dy ekipet tona. Edhe çështjet e parimeve të bashkëpunimit ekonomik në mes të dy vendeve, sot kemi negocuar për dy tema të ndihshme gjithashtu. E para të obligimeve financiare, cilat i kemi prezantuar edhe në takime të tjera që hyn ndamet e luftës, e borxhit publik, çështje të tjera dhe tash mbetet që ekspertët të merren me këtë çështje dhe është shtruar nga pala serbe çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe, cila tash mbetën të diskutohen në tutje. Edhe presidenti serb Aleksandar Vučić tha se është shënuar përparim në bisedimet, që sipas tij po hyn në pjesën më të vështirë të tyre. Najteža pitanja, razume se, o mnogim pitanjima potpuno različito, da ne kažem, imamo suprotna. Për shumë çështje kemi qëndrime të ndryshme për të mos qenë tërësisht të kundërta, do të jetë ndërlikuar e vështirë, por çfarë të bëjmë? Tha ai duke theksuar se nuk është i pakënaqur me zhvillimet e sotme. Ai tha se ka ngritur çështjen e asociacionit komunave me shumicë serbe dhe se është arritur pajtim rreth çështjeve të zhdukurve, të zhvendosurve dhe bashkëpunimit ekonomik, që është çështja e takimit në Washington. Dakordimi i palëve në Shtëpinë e Bardhë përfshin edhe pajtimin e Kosovës dhe Izraelit për vendosjen e marrëdhënieve diplomatike dhe që Kosova të hapë ambasadën e saj në Jerusalem, ndërsa Serbia është zotuar të lëvizë ambasadën e saj nga Tel Aviv në Jerusalem vitin e ardhshëm. Bashkimi Evropian është shprehur i shqetësuar me një zotim të tillë. Zëdhënësi Peter Stano tha sot se qëndrimi i Bashkimit Evropian për vendosjen e ambasadës në Jerusalem është i njohur dhe nuk ka ndryshuar. Nuk ka shtet të Bashkimit Evropian në ambasadën në Jerusalem dhe as delegacion në atë qytet. And since Kosovo and Serbia identified EU accession or EU integration as their strategic priority. Me që Kosova dhe Serbia kanë përcaktuar integrimin evropian si përparësi strategjike, Bashkimi Evropian pret që të dyja palët të veprojnë në harmoni me këtë përkushtim dhe të mos dëmtojnë ardhmërinë e tyre evropiane. Serbia tashmë është duke negociuar këtë antarësim dhe pritet që ajo të harmonizojë politikën e saj me atë të Bashkimit Evropian, tha zëdhënësi Stano. Kosova e ka vlerësuar këtë si një arritje të madhe dhe të hënën presidenti i Kosovës, pasi ka biseduar me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan lidhur me shqetësimet e Turqisë dhe Ligës Arabe për këtë çështje, e pasi njohja ndërsjellë me Izraelin nuk do të dëmtojë marrëdhënien miqësore strategjike me Turqinë. Për zyrin e Amerikës, Besim Abasi.